Rikthimi për pjesën e fundit të Kafe Shido, miq të dashur, sigurisht të live këtu në Syri Televizion dhe në Syri FM. Vjen keq për ata që po na ndjekin nga radio se nuk do mund të shohin ca portretesh. Folur në fakt këto ditë për seks dhe vulgaritet, ndaj vendosëm të kishim sot një shembull të kundërtës, një sensualitet që mund të jetë provokues pa shkelur as etikën dhe duke qenë i konsumueshëm për familje dhe që kemi praktikisht Edvin Fenek të telekomedive shqiptare. Ti nuk e di kush është Edvin Fenek, por do ta tregojmë pas. Edi. Mirë presim Ersila Shllakun. Mirë mëngjes, mirë mëngjes. Si dukesh ti? Mirë. Kështu themi, kështu jemi mësuar. Komplimente edhe për stilin që vazhdon të jetë i kahershëm. Një portokalli që shkon shumë me ngjyrat e studios sonë. Mund ta lëmë Ersilën kështu thjesht ta shohim ca minutat. Plan të parë, faleminderit regjia. Ersila, tani ka pasur ca kështu turbullira të vogla në karrierën tënde njëherë këto kohë të fundit? Se di, unë nuk është se kam bërë ndonjë gjë kohë të fundit. Dikur boja shumë, tani nuk është se kam bërë shumë. Tani në fakt pati një kështu si rikthim tënd, le të themi, edhe në këto spektaklet e fundjavës humorit, u mirëprit nga publiku, pastaj u dorëqe prap, nuk e ke fjalën për Albazarin dhe portokallin tonë, këto angazhimet e vogla, ndërkohë kanë filluar dhe angazhimet në radio televizionin shqiptar. Ja, më të mba nuk e themi, por nga që nuk ndiqet shumë së fundmi, për fat të keq. Gjithmonë programet e fundvitit kam qenë aty aktore. Edhe pjesëmarrëse e grupit. Tani ke qenë pak e paqartë, le të themi, për edhe për publikun dhe për ata që kanë qenë të angazhuar në televizion, për pozicionimin tënd, le të themi, në telekomeditë ndërkombëtare, ka gjithmonë një personazh që vjen nga bota e modelingut ose e showbizit që bën role të caktuara dhe sigurisht provokon apo është brenda një konteksti. Ndërsa ti ke qenë më shumë aktore apo e ftuar në këto produksione? Si e ke parë veten dhe angazhimin tënd? Jo, un kam qenë më shumë aktore. Nuk është e ftuar, pastaj i varet. Kur kam qenë te Portokallia kam qenë e ftuar. Ndërsa kur kam qenë te Kalpazari kam thënë kam qenë aktore e trupes aty. E përfshir. Po ndërkohë besoj ti a ke dalë ti shmangesh apo ke vuajtur pak me këtë stereotipizimin tënd? Për femme fatale, pak sa E po tani, bukuria ka dhe ato shqetësimet e veta, si gjithmonë edhe shqetësima. Me gjithë ato, më nuk është e kam vuajtur, më kanë ndihmuar në pjesën e aktrimit, më kanë ndihmuar. Pastaj, varet se si shikohet nga të tjerë. Po jetën në përditshme si është reflektuar ajo gjë. Unë tashmë jam mësuar. Jo, flasë edhe në rrethin tënd të afërt, jo vetëm në perceptimin publik nga sivjet e njerëzve. Ka paragjykime, po edhe si është puna, mua nuk më bëhet vëmë fare. Megjithatë, ka një kufi. Ka një vit fond darse. Sigurisht, ka një kufi, sepse tani është edhe... Tani ti ke qenë përfaqësuese, le të themi, sensualizimit në ekran herët. Por ndërkohë, situata sot është goxha më dramatike. Si e sheh këtë zhveshin që është shumë e egër, këto prekjet që janë goxha më të pamundshme. E shikojmë, po, sepse ndoshta është ajo konkurenca shumë e madhe. E egër. Konkurenca e egër dhe femrat bëjnë në çfarë do lloj gjëje pikurisht që të janë në sfond, në qendër të vëmendjes, le të themi. Por ku ka qenë për herë për ty Via e Kuqi që nuk është shkelur asnjëherë, pavarësisht sigurisht nëse ta kërkon roli? Skena për mua është skenë dhe kam thonë mund të pranoj çfarë do lloj rolesh pas çdo lloj problemi. Ndërsa pjesa tjetër pastaj është pjesa tjetër, është jeta ime. E më pikërisht këtu do të ndaloja, nëse kemi parë le të themi që në skenë edhe mund të ishe goxha më provokuese në kontekstin e një roli, duket sikur edhe publiku e ka mirë kuptuar këtë gjë nga ana jote, ndërsa nëse i hedhim një sy rrjeteve tua sociale, duken goxha më të esëllta se ajo që njerëzit presin nga Erisela. Po presin më flak, më zjarr. Më agresiv. Ja do përpiqim tani, do përpiqim. Po ka qenë e qëllimshme apo ka qenë stili jot që në rrjetet sociale është Erisela dhe nuk ka nevojë të jetë më provokuese? Po unë nuk kam nevojë që të bëj famë nëpërmjet rrjeteve sociale, ua kam lënë të tjerëve ato. Për mua fama është televizioni, është arti, jo. Nga këto live të çuditshme çfarë bën këtu? Po ta shikoj. Tani për tani nuk ma ka dhëndruar, pastaj. Tani për tani në angazhimin yt në RTS cili është? Tani për tani unë bëj një projekt, më thon, por që nuk kemi një grup aktorësh, por që nuk kemi që të na shikonin në ekran. Thash, për programet e vitit 3, po, më keni parë në ekran, kush e ka ndjekur televizionin shqiptar? Pak po cilësor. Stoik. Le të themi ashtu, mirë. Ndërkohë, me që jemi tek këto projekte, duket sikur janë prodhuar goxha filma edhe me buxhete më të ulta, po edhe me buxhete më të mëdha këto kohë. A raporti jot me to, cili është atë? Si është raporti me regjizorët, me këtë industrinë e re kinematografike shqiptare? E, nuk jam përfshirë shumë me këtë industrinë e re, le themi, ku pagesat do shta janë edhe qikë më të majme. Nuk e di, nuk është më ka ardhur në një ofertë, edhe unë nuk është se jam në një tip që të juri para, mbrapa, shikoj ato jetën time, dritimin time, dhe ndoshta kjo është. Si është jeta jote sot, me qëra fjallet, me që shef jetën tënde? Ma përshkruaj pak për ditë shmërin tënde. Kjo besoj është i veshë që njerëzit shumë edhe në rrugë. E, kur dalë për kafe edhe vishëm shumë. Unë i kushtoj rëndësi lukut tim. Është gjëja e parë që bëj, më thonë, kur zgjohem, jo është që merrem. Ndryshe nga unë që zgjohem, vishëm një, pastaj zgjohem.
E mësojmë gjesit. Kurse unë vishëm vetëm para se të dalë. Kështu i bie. Pastaj ndjek për ditëshmërinë time, kam një punë, shkoj në një radio e kam thonë, mund të pinë një kafe, por unë nuk është se jam ditëri shumë mirë edhe me veten time, lexoj shumë, nuk shikoj shumë media, nuk i ndjek shumë për fat keq, por shu... Raporti me vëmendjen si e ke? Me vëmendjen ndaj vetes apo me vëmendjen? Të tjerëve ndaj te. Është pikërisht kjo Flavia, unë jam mësuar me këtë gjë, sepse duke qenë se kam qenë, diku unë që 15-16 vjeç kam qenë modele, kur dikush nuk mund të merrej, kur ishte tabu, që ti të dilje me rroba banje, në sfilata, dhe duke qenë se unë jam mësuar me atë gjë, unë nuk e vërej se kush po më jep vëmendje dhe kush jo. Më duken sikur gjithë po më japin vëmendje, po edhe sikur mos më japin vëmendje, nuk më intereson, nuk është pjesa ime. Po, unë jam shumë në paqe me veten time. Mjaft që unë të ndjehem mirë me veten time, për mua nuk ka rëndësi, pastaj se sa vëmendje mund të marr nga të tjerët. Sepse jo të gjithë edhe na pëlqejnë, ka njerëz që nuk mund të përmbushim gjitha pëlqimet e njerëz. Po, ndërkohë me që jemi këto pëlqimet dhe paksa turbullira, do të rikthehesh tek Alpazar ose Portokallia nëse do zgjidhje ke njëra nga këto dyja? Apo ndarjet kanë qenë me nota jo të mira? Jo, nuk kam asnjë lloj konflikti me asnjë, qoftë nga Alpazar, qoftë nga sigurisht, nëse do të më ket sërish të juftes për të rikthyer, unë do të rikthehesha me shumë kënaqësi, unë jam aktore. Ke një preferencë tënde? Me që jemi ke preferencat, një preferencë tënde në raport me këto emisionet edhe mbi të gjitha një projekt tëndin të zemrës. Atëherë, duke qenë se unë jam marrë me të dyja, si te Alpazari, si tek Portokallia. Votojmë për Klani Fornix, apo jo? Jo, unë sigurisht, nëse do të më viftesa, do të kthehesha, sepse unë jam marrë tashmë, kam qenë pjesë e tyre i ditë. Po flasim për Alpazarin. Qoftë Alpazari, qoftë Portokallia, nëse do të më vinë në një ftesë. Pastaj, përsa i përket këtyre të tjerave, unë nuk do të tentoj më që të provoj. Po erdhën në një ftesë, okay. Po s'erdhë, s'ka problem fare. Po sigurisht çdo artist në një karrierë gjatë e ka gjithmonë, siç po thënë më parë, një projekt që ka ngelur në sirtar, që për arsye ndryshme nuk është realizuar. A keti një të tillë konkret? Po, po, po. Madje unë kam paraqitur disa herë me disa rimodelime të vogla në televizionin shqiptar, sepse për fat keq jam fokusuar atje. Dëshira ime ishte që të isha moderatore e një projekti ku të kujtoheshin të gjithë regjisorët, të gjithë aktorët e kohërave të kaluara, filmat, të sillja, domethënë, sërish të freskët, duke nisur, po, duke nisur që nga zanafillat e televizionit shqiptar, si ka nisur filmi, teatri, e kam dashur ta bëjmë televizionin shqiptar duke qenë se aty është arkiva që do të më ndihmonte. Edhe po për mungesë fondesh nuk është aprovuar. Po. Pastaj projekte të tjera disa herë kam paraqitur në televizionet vogla, jo kështu jo ashtu, nuk është se kam tentuar në shumë. Po, po në rol, një rol që ti do doje që është ëndra jote ta luash? E ke një rol? Jo, dëgjoj, rolet unë i dua shumë, cila do qofshin, tani teatrin dua që ta tentoj fort. Teatrin? Ka pasur gjithë prodhimtari teatri? Teatri ka pasur prodhimtari edhe mua më vjen keq sepse i kam thënë në fillimet e mia nga që isha shumë e dashuruar me televizionin, me filmin edhe thash jo, po sepse të bën më të famshme televizionin për hirtë së vërtetës, edhe thash jo, i thash jo disa gjërave në teatr, shumë projekteve të mira, sot mund të isha ende atje. Tani ka atëm se jo. I Dërsa është dhe mosha, po. Kam një atë pjekurim profesionale. Sigurisht. Edhe mund tjetë që të me qëra fjale, ka pasur gjithmonë një kuriozitet, ndoshta edhe përshka këti para gjukimit të roleve që ti ke marrë për sipër, në lidi me jetën të ndër personale, si ka qenë ajo lidhur, martuar, fejuar, kalamaj, kështu gjëra shna. Bëjmë pak showbiz tash se po na mbaron emisioni. Po të them, unë jam Lidhja. Lidhje si çdo kush, kam pasur ato lidhjet e mia. Kështu që lidhjet, kush po flet më për lidhjet sot? Fëmi nuk kam, e martuar s'kam qen, e fejuar s'kam qen, çfarë të them? Po të më ngacmosh ti një cik çip. Nuk më ngacmosh. Jo, e kisha fjallën kështu, po të më ngacmosh që të them diçka më hot, por kështu jo, gjërat hot, lutem se është emision në mëngjesi. Ky nuk. Na i thuaj këto gjëra hot, mishi. Po ai le fal që është emision mëngjesi. Po më ngacmo. Ku janë trembur? Ku janë trembur këta kolegët bashkëvojësit e mi që e kanë lënë ke lidhje dhe nuk kanë rrezikuar për më shumë, a kanë vuajtur ata edhe para gjykimeve të publikut, edhe pse në raportin tim me ty? Unë them se po. Unë them se po. Janë trembur apo ka peshuar, si ka qenë?
tani unë nuk jam në mendjen e tyre që ta them. Sigurisht një femër e kupton imazhin që na tashmë kurse këtë. Po që tani ne kemi paragjykime kemi, jo ndonjë femre që merret me art, por kemi përgjithsisht i ndajmë këto femra për të dashur, femra për në shtëpi. E kemi ajo femra për shtëpi duhet vishet shumë për kafe kur del. Them unë ndoshta se ka dhe të tjerë që e pranojnë. Okej. Po megjithatë duket sikur edhe nga këto gocat e showbizit që janë goxha më ekstravagante dhe provokuese se ty. E kanë gjetur, do të thua se e kanë gjetur atë. Po kanë gjetur ku se çmarton me ca të çuditshëm kështu. E mos. Nuk i shoqërohesh me? Mos, ndoshta nuk e dua të çuditshëm unë, dua çik më. Më shumë të çuditshëm. Nuk e kuptoj. Sa çudia vet. I pasur, i fort, lart. Shiko, unë nuk është se i jap në një rëndësi emocionale çështjes së parave, domethënë kjo dihet. I fort, ja, sepse një njeri i fort, ma pret mendja që bën kështu si i fort, është i dobët brendshmi, paktën mendimi im personal. Intimisht apo kështu shpirtërisht? Është emocionalisht i dobët, nuk më pëlqen, më thënë. Jo, më një mashkull serios, normal, jo dhe shumë serios, sepse serioziteti bëhet i mërzitshëm, dhe më thënë, të ketë sens humori, të ketë i zgjuar, pastaj, shikoj, disi është puna ka dhe disa gjëra që është me energji. Është një dashuri, o ndodh, o s'ndodh, është të sënë, dhe më thënë që... Në botë në artit, i ashtë botës artit? Nuk është se kam në një preferencë në këtë drejtim, po edhe në botën e artit, dy artistë, më thënë, sikur do fluturojmë qikësi shumë. Tjetë njëri me këmë në tokë, edhe se artisti ka qik ato momentet e veta, ullet dhe ngritja, që... Në i magazinjerë, menagerë, menagerë, magazinjerë, një da gjështë. E ki një profesion, kush, ose nga historitë tua, qëfar profesion e ka pasur e që le themi përshtatej më shumë me stilin tëndë, ose balancon të më mirë jetën tëndë? Mështë e përmëndim e emrin, në themi një pozicion të ngjashëm punët. Po ja, nuk mund të them, sepse fakti që dikush bën këtë punë, zdo të thosë se s'ka aftësi për të bërë një punë tjetër. Ta zëmë se në që se dikush është menager, zdo të thosë se nuk mund tjetu jurist i mirë. I fjalla, po, prokurori mirë, a? Mund do dhe këshu. Jo, këtë e s'ka lidhje. Nuk në interesën legët dhe pushteti, për qikë prokurori. Kam baruar juridikun, për shumë, mund të bëjtë. Shaka, shaka. Po, nuk më ndave si profesion për balansë një preferenës. Po, ta tharë, sepse profesionin nuk do të thotë, për momentin edhe unë kam qënë menagjere, po, se të thotë gjo, profesionit tjetër që mund t'japë më mirë është diçka tjetër. Në ku ma specifiko... Në të gjitha fushat e tua, ka përshtimin, të gjitha kemi një qoftë edhe në art, apo edhe në angazhimet jashtë televizionit që ke pasur? Ma në që se ma jep truri që ta bësh diçka, unë e bëj, edhe them, kjo, dhe me thënë, unë jam e që mënduri, njërë u erë pasere duhet të që mundet, i bën mirë, jo t'i mbaj ato gjërat për bronda. Për jashto kur është në politikë, se na morin qafë gjithë. O, ata janë të që mundur gjithë, unë flasë këshu për ne, njërësit normal. Sigurisht edhe politikanët janë pjesë e publikut. Impresionon njësoj si gjithë në vdekatarët e zakonshëm të këti vëndit. E ke pasur një raport t'il në ndërveprime me persona politikë? Si kanë qenë atë? Kanë paragjykuar, kanë tentuar të ushtrojnë pak pushtet mbi ty, që gjëresh? E dani me pushtetin të tërë abuzojnë. Qoftë edhe një politikan i fuqishëm, qoftë edhe një biznesmen i fuqishëm, o, në gjithmonë pushteti... Si reagon t'in dhe i këtyre? Si kompozohesh? Unë kompozojmë që shikoj punën time, mundojmë që t'i zgjidhë gjërat vetë, t'jem e fort për vetën time dhe mos t'ja kem nevojën njëri jutë. Nga gjithë kjo trendi për fundit kjo dhe se imi keqë farë me konë, qëfar t'i thoi këtyre vajzave që letemi i gënjëm pak kjo nevoja për shumë famë dhe nëzjerim pak më shumë se gjduhet, e të projmë pak më shumë se gjduhet, pan dhe Ronelën në Eurovision që... Letemi, si të duke një Ronela, ishte pak e tepruar në aspektin seksual? Tani... E seksualizuar? Shiko, unë nuk paragjykoj shumë nga pana e jashme, si të mos një artista, në kupton? Tani, krasuar me të tjerë, sa pam në Eurovision, ishte disa, të me thëmë, bënd të qibuina të vetën, në pamjen e vetë. Për mirë, për keqë? Po nuk ka edhe në gjithë keqë e ekzibicionizmi në artë, se mund. Kështë që nuk më ngell mua që ta gjykoj. Edhe e keqëja nuk vjen as nga dveshe e tej, për ta as nga... Sëpse është këtu, gjithë shka është në tronë, që se menagjon mirë vetën... Me dignitet? Me dignitet. Ska as një gjithë që unë njof shumë persona dhe tjerë, që ndoshta nuk i përkasin fare artit, që punojnë, ku të gjonë, profesionet të tjera, rinë shumë të veshur e serioze, por jeta e të vire është shumë... Shkojnë Dubaj, për tajme, goca kujtes me Dubajnë. Eselda, falemderit shumë.
Faleminderit juve për ftesën. Surprizë shumë e mirë. Ndërkohë, shpresojmë të ndryshojmë sa më shpejt dhe sa më shumë në ekranet tona. Miqtë dashur, bashkë do të ndryshojmë nesër në 7:00, se unë duhet të ikit tani me urgjencë pikë kafe me Riseldën, ndërsa ju do vazhdoni punën tuaj, shpresojmë më interesante. Deri atëherë, paçi një ditë të mbar. Puthi dhe për qafime. Nuk do të jenë më interesante, po utalla.